sot të mblodh parlamenti për diskutuar për studentët me kërkesë të opozitës, me demek në emër të studentëve. Ndërkohë që jashtë parlamentit ishim mbledhur copat e çikat e revolucionit imagjinar të këtij dhjetori. Një trim kotecesh u vërsul drejt foltores me vezët e nxjera nga xhupi i liderit Partisë Demokratike, sapo nisi debati me fjalën time. Dhe aty mbaroi edhe debati. Opozita e bllokoi diskutimin që kërkoi vetë, duke kthyer seancën në një konflikt rruge. Ja dhe fjala që s'mbajta dot e desha të ndaj me ju. Bujarisht më janë dhënë 40 minuta për të folur. Po unë zoti kryetar, minutat e mia në këtë foltore do t'ja fal liderit opozitës kthyer këtu me mandate të pjekura, po jo të djegura. Sot më shumë se asnjëherë, askush më kollaj se sa vet Lulzimi, s'mund t'u tregoj shqiptarëve pse zgjedhja e tyre e vetme është dhe do të jetë kjo shumicë qeverisë. Ndërsa unë vet do të shkoj të vazhdoj dialogun e vështirë me studentët, pasi ata më shohin mua e këtë shumicë qeverisë si zgjidhjen e tyre të vetme. Kurse unë e shoh këtë moment proteste të tyre si piknisjen e një kapitulli të ri të qeverisjes sonë. Ky parlament s'ka nevojë për mua, ndërsa studentët po. Por dhe unë sot kam nevojë të dëgjoj studentët që ndjehen të papërfaqësuar. Jo opozitën e Lulzimit, që përfundimisht as nuk e di, po as ka për ta mësuar kurrë dallimin mes mandatit të përfaqësimit dhe mandatit të argëtimit. Mirë se u ktheve shëndosh e mirë i dashur Luli, se me gjithat mlef që kishim për ty protestusit, ta kam pasur sinqerisht merakun. Sidomos pas gjumit tënd dregës kur niseshe për në takimin me djalin e Fariut dhe të Shqiponjës, e larkëqoft mahmur mund të qonin këmbët të sheshi i Republikës Re. Po shqyqyr thue vla që studentët e kishin keq fare edhe me motrën opozitare. Kështu që ata zdinin këtë kaplin për zhele shtëparin, si që do të thoshte e dashtun a jote Josefin, dërsa ju i fshehet në përturm ato dy qika parti që ju kanë mbetur dhe ja ku jeni. Të dy shëndosh si molla. Hajde tani mere fjallën time dhe tregoj ua vetë shqiptarve, se sa i panevojshëm je për ta, që përveç se mos të të votojnë, mos të të kena si natë kotë, për gjëra që ti jo nuk i bën dot, apo si kupton dot, po mi të gjitha nuk të interesojnë. E ndërkohë që lideri i opozitës po vjen të marrë fjallën, pasi për këtë fjallë kaq të rëndësishme sot, sakrifikoi planin e tij strategjik për djegjen e mandateve, i lutem zoti kryetar që nëse ai si zakonisht u i konsumon dot të gjitha minutat se i mbaron kaseta, t'ia kaloni mbetjen kohore doktoreshës së shkencave ekonomike zonjës Monika Kryemalli. Jam i sigurt se shumica në këtë sallë e ndan me mua bindjen që doktoresha do ta shfrytëzoj çdo minutë për t'ju ndriçuar rrugën studentëve që se shohin dot me sy atë jo rrugën, me të gjithë shpirtmasinë e saj gati fetare dhe fuqinë e përgjegjshmërisë së lartë shkencore që e karakterizon. Jo vetëm sa herë hap gojën, po sidomos kur haron ta mbyll atë. Suksese të dyve. Kjo pra ishte fjala ime përpara kuvendit sot. Ndërkohë që e gjithë vendja ime është për studentët e vërtet. Ata që dialogojnë apo nuk dialogojnë, por refuzojnë me neveri këtë opozit rrugësh dhe kotecash. Dialogu do të vazhdoj, ndërkohë që grupet e punës po punojnë intensivisht për dokumentin e një pakti për universitetin. Natyrisht duke nisur nga 8 pikat, pa dyshim. Të gjitha tyre që duan të kontribojnë me opinionet dhe sugjerimet e tyre, u kujtoj se prej ditës djeshme është në dispozicion faqja e dialogut për universitetin. Duke klikuar tek Shqipëria që duam .al, ju mund njiheni me draftin e grupit punës për 8 pikat, si edhe të përfshiheni në këtë dialog të domosdoshëm për studentët, universitetin dhe shoqërinë.